Banorja më tekanjozë e këtij edicioni, Olta Gixhaje. Besoj që është ka qenë një nga më tekanjozët, por ka pas edhe të tjerë tekanjozë. Kështu që vendin e dytë pas Oltës kush e mban? Vendin e dytë Tan Brahimi. Po, shumë problematik. Tan Brahimi erdhi një moment, që mu bë si fëmia në kopsht. Vetëm më thirrnin, o edi, ky Tan Brahimi do me dalë. Po tanë pëse du me dalë? Ja se nuk po dalë. Kur shkote du me dalë? Du me arë, du me hy, si ndedhe me pringë, shu që ka këtanë me i bezdishmi. I keni lastuar? Pa, shumë lastuar kanë qenë këtë vit, por zdo zë mend për vitet e tjera. Ore, po mirë, një ka shëfen tjetër. Pa. Si Dori, sa herë ka takuar Oltën të thoma rëfimit? Dori nuk e ka takuar Oltën asë herë, me Dori është bërë legjendë jashtë me... Ska më si ti me ndonë që gënjej në TikTok? E këti Por po them ata që kam dëgjuaron, se më thallë dikush një ditë që ishe zile me Dorin, si kështë dalë dikun nga ta TikTok, dhe them tani realisht, sincerisht, si thot njëra, sincerisht realisht, që unë kam takuar shumë të afer të konkurentet që janë mrenë, dhe Dorin është një nga djemë më të dukuar që unë kam takuar. E aprovoj këtë edhe unë. Gjallë jashtë zakonshëm, që kam takuar nga afer, që kam pas mundësi, kur ka sjellë qunin që kemi bërë klipin edhe këto surprizat për atatë. Pikpyetja më e madhe, Kjara dhe Luizi martohen të shtunën.